nderuar i valjet, dhe veteran të ushtrisë shtrimtare të nderuar të pranishëm. Kam nderin që na emër të organizatës veteranëve të luftës së ushtrisë shtrimtare për Preshemet, Drejtë dhe Pranos, të ju përshëndet dhe të ju uroj mirëseardhje në këtë akademi në përkujtim të 12 vjetorit të daljes në skenë të ushtrisë shtrimtare për Preshemet, Drejtë dhe Pranos. Pas luftës së Kosovës, bëshin përgatitje maksimale për të dalën në krah popullatës së pambrojtër të Kosovës lindore, në të cilën pjesë ishte stacionuar kriminalet e dëmuar nga Kosova. Kushtu që atë ditë janari të vitit 2000, pikrisht, me 26 në fshatin Dobrësin, u paraqit për herë të parë informacioni i Liu Sarak, ushtria shqiptare për Preshemet, Drejtë dhe Pranos. Si rezultat i shkeljes sistematike të drejtave kolektive dhe individuale të shqiptarëve nga pushteti sërb. Lufta për liri e popullit shqiptar e zhvilluar në përfundim të shekullit të kaluar e deri në fillim të shekullit të ri, demaskoi para opinionit të brendshëm dhe atij ndërkombëtar filozofinë tashmë të njohur, të apartheidit që ndaj nesh aplikonte shteti sërb. Kjo luftë me aq mund e sakrifikë zorri në shesh figurat më të ndryshme në hapsirën gjithë shqiptare, ku bijt dhe bijat më të mirë të kombit, të cilët duke mos kursyra asgjë më të shtrejt, u radhetën në galerinë historisë së ndritur kombëtare për të ndërë fund robërisë shekullore dhe për të asirë një linë aq gjatë të pritur. Gjithmonë veprat e mëdha i kanë edhe njerëzit të mëdhej që ju qëndrojnë brapa, andaj pikrisht sot jemi mbledhur të nderojmë ata që e ndërtuan këtë vepër e ata janë dëshmorët e luftës së gabimshme. Të ushtrisë shqiptare për Preshemet, Drejtë dhe Pranos. Dëshmorët janë ata të mbetën gjithmonë shpresa dhe drita e pashmuar në ta më të mirë. Të gjithë ne kemi përgjegjësinë e ruajtje dhe realizimit të aspiratës së dëshmorëve dhe në çdo hap që haprojmë duhet të prilemi nga etia fisnike dhe porosia lirizasht dhe tyre që beshon gjakur e derdhë për tiri. Shqiptarët e luginës e Preshevës që thmon kanë dashur jetën e lirë dhe kanë punuar, luftuar, pa shkuputje për të realizuar atë. Nëse sot i iki përgjegjësis që bashkarisht të angazhohemi për realizimin e drejtave tona kombëtare njerëzore, të nesërmen nuk mund të iki mallkimit dhe tenimit të popullit. Rrugën që ne duhet të ndjekim është ajo rrugë që na shpije në realizimin e kësaj aspirate madhore, liritarëse, akoma të paralizuar dhe që peshon me gjakun e të shkurtër të lirisë. E historia është e lavdishme, po është sa janë të lavdishëm vargjit e saj dhe lavdia për atë të gjitha shumë të kanë dushmorëve. Për kujdesin dhe respektin dhe tyre është obligimi moral njërzor dhe kombëtar. Gjaku i dushmorëve të njëriz, është dhe meri më i sigurt i të ardhmës se një populli dhe motivimi për hershëm për të aspiruar, kunuar, të shuar, lirinë. Lëndit të shmorëve.